Valviten krenar mes dëshmorëve që ranë 22 vjetë më parë në betejën e koshares. Por kokat lartë si kjo shqipojnë në flamurin e ngritur në kompleksin memorial dëshmorët e koshares, nuk e ka një tjetër, e vënë në një njësi akademike të Universitetit të Prishtinës. Nuk dihet përsa kohë janë duke qëndruar kështu, mirë po flamur i komtar dhe a i Kosovës qëndrojnë në mënyrë jo të drejtë në hyrje të fakultetit filozofik të Universitetit të Prishtinës. Në flamurin komtar, Shqiponia i ka kokat të posht, derisa mbrapsht në shtizë është të vën edhe flamuri i Kosovës. Qytetarët që kalojnë këndej pari nuk është se e kanë vënë re, mirë po kërkojnë që të kjetë shumë kujdes në ato se si trajtohen e vihen simbolet komtare. E në tash me kur qëtë të në pas kujdes, tash të po mund të përmirësua. Se flamuj që ndrojnë mbrapsht nuk është hetuar as nga stafi akademik i fakultetit të filozofisë. Prodekani për infrastruktur, Muharem Qerimi, tha me telefon se flamujt mund të jenë ngatruar, kur janë vën nga ana e pun kryesit, i cili në muajt e vjeshtë se renovoj i fasadën këto. Me gjitha të me të marrë vesh ky, i porosit i punëtorët teknik të fakultetit që t'i kthejnë mbar flamujt, gjë që edhe ndodhi shumë shpejt. Nga mes dita e së premtës të dy flamujt që ndrojnë drejt, kësisoj i Shqiponia i ka dy kokat lartë.